Gjatë hulumtimit të cilën e kemi zhvilluar në 5 rajone. Aktivizimi i gruas në zonat rurale është jo vetëm i nevojshëm, por i domosdoshëm për t'i dhënë jetë kulturës, komunitetit dhe brezave të ardhshëm. Andaj për këtë qëllim është realizuar projekti Aktivizimi i gruas në zonat rurale nga organizata JES, ku sot në një takim përmbyllës janë prezantuar të gjeturat të shumta nga ky projekt, si dhe janë nxjerrë rekomandime të ndryshme të cilat do t'i adresohen institucioneve. Pjesë e këtij takimi ishte edhe kreu i komunës së Prizrenit, Shaqir Totaj dhe zyrtar të komunave tjera, pjesëtar të shoqërisë civile dhe pjesëmarrës të projektit. Vjolca Gurgule nga organizata JES tha se ky projekt ka patur në fokus qëllimin e gruas në zonat rurale të 4 komunave të vendit tonë dhe aktivizimin e tyre në jetën kulturore dhe artistike. Ka qenë projekt i organizatës JES PIK, zbatuar nga kjo organizatë stafi i saj dhe gjithë personat të cilët kanë qenë të angazhuar, por mbështetur nga Ministria për Kulturë, Rini dhe Sport, gjë për cilën unë i falenderoj, sepse kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në mbështetjen e këtij projekti për zhvillimin e gruas rurale dhe aktivizimin e saj në jetën kulturore dhe artistike për komunën e Dragashit, për rajonin e Zhupës, të Hasit, Mamusha dhe Krusha e Madhe. Realisht unë ndiem shumë mirë që kam qenë pjesë e këtij projekti dhe takimet me gra, hulumtimet të cilat janë realizuar në këto regione, rajone edhe në këto komuna, neve na kanë ndihmuar që të kemi disa rekomandime të cilat do t'ia dorëzojmë Ministrit për Kulturë, Rini dhe Sport dhe 3 kryetarëve të cilët janë të përfshirë në këtë projekt. Këtë projekt e vlerësoi të rëndësishëm kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj, i cili sipas tij ndihmon që të bëhen planifikime të duhura në të ardhmen, në funksion të orientimit drejt ngritjes së përgjithshme të pozitës së gruas. Kjo pastaj bëhet një farë pasqyrë e përgjithshme e zhvillimit të shoqërisë kosovare. Kjo ka efekte shumë dimensionale. Ka efekt kulturor, ka efekt social, ka efekt edhe financiar, edhe material, po ka edhe efekt emancipues në përgjithësi të grave si një komponent shumë e rëndësishme e zhvillimit të jetës së përgjithshme në një shoqëri. Prandaj edhe duhet me trajtu me seriozitet, prandaj edhe duhet gjithmonë të kemi parasysh se kujdesi si pjesë e kulturës përgjithshme, po sidomos kujdesi ndaj grave për ata që janë gentlemana, për ata që nuk janë në të mësuar është pjesë e kulturës përgjithshme. Trajneri angazhuar në kurse artizanale në kuadër të këtij projekti, Venera Rada, tha se puna me gratë e zonave rurale ka qenë një përvojë interesante e cila sipas saj ndikon në mirëqenien mendore dhe shprehjen e kreativitetit të tyre. Kemi punu me grupe të ndryshme, si grupe të marginalizuara, gra të papërfaqësuara, nënave të ushqyese. Po kohët e fundit kemi edhe shumë gra të cilat janë të angazhuar në punë, edhe vinë aty në kurse edhe thojnë ne pushojmë të punu, sepse krijojnë diçka edhe janë të kënaqura prej punës që e bojnë, përveç tjera socializohen me njëra tjetra. Kështu që edhe mendoj që është një nevojë emergjente që ato të dalin nga shtëpia, t'i kushtojnë pak kohë vetës, sepse mirëqenia e gruas është edhe mirëqenia e shoqërisë. Ndërkaq, Vjolca Gurgule tha në fund se ndër rekomandimet kryesore të këtij projekti është se gruaja në zonat rurale duhet të ketë mbështetje më të madhe, e më e rëndësishmja është që një gjë e tillë ta ketë nga familja e saj. Ka qenë jashtëzakonshëm komunikimi, takimet me to, rekomandimet, dëshirat që i kanë pasur dhe nevojat të cilat i kanë pasur. Ajo që na ka dalur neve si staf dhe për cilën duhet që të angazhoheshim shtesë edhe do të angazhohemi shtesë në të ardhmen, ka qenë që më të vërtet gruaja ka nevojë akoma për mbështetje dhe akoma për aktivizim. Vlen të theksohet se ndoshta ne kemi disa rrugë të asfaltuara, kemi ndriçim të bukur, kemi shkolla të bukura, kemi objekte shtëpia të bukura, por realisht gruan akoma kemi të nevojshme për mbështetje dhe për kraje. Rekomandimet janë mbi 25 të cilet kanë dalur dhe një të cilën neve si staf na është obliguar që ta diskutojmë dhe ta vëmë në pa çdo herë takimet që kemi pasur, që do t'i kemi tash e tutje, por edhe që kemi pasur, është se ato akoma nuk kanë përkrahje të mjaftueshme nga anëtarët e familjes, respektivisht nga bashorti i tyre. Kemi asambleiste gjithma që kanë një pakot, si këtë vetë, vitin e kaluar kemi pas 4. Në këtë takim përmbyllës të projektit, kontribut me diskutim të tyre kanë dhënë edhe pjesëmarrës të tjerë.